Nevoja realizimit të reformës zgjedhore brenda muaj qershor të këtij viti për t'i parapryer zgjedhjeve të vitit 2017 ka mbledhur në një truez liderët politik të vendit, kryeministrin Edi Rama, kreun e Partisë Demokratike Elur Zimbasha dhe atë televizie socialiste për integrim Ilir Meta. Takimi organizuar nga koalicioni i vëzhguesve vendor ka sjell bashkërt e forcave kryesore politike për t'u përmbajtur rekomandimeve të OSB Odirit që u evidentua në zgjedhjet e fundit lokale. I pranishëm ambasadori amerikan në Shqipëri Donald Lu vlersoi takimin e drejtuesve kryesor politik të vendit duke cilësuar atë si një hap pozitiv drejt realizimit të reformës zgjedhore. Është një shenjë shumë e mirë për reformën dhe është një shenjë shumë e mirë për Shqipërinë. Drejtuesit politike konsideruan të domosdoshme transparencën në mënyrën se si financohen fushatat elektorale. Çdo çështje e financimit sipas tyre duhet të jetë në vëzhgimin e reformës zgjedhore. Unë besoj se për ne është e nevojshme të bëjmë diskutim pasi nuk do të ishte në këndvështrimin tim e paudhë që ta shkurtonim këtë zë në shpenzimet e fushatës dhe të lehtësonim barrën e madhe financiare që ky zë ka për partitë. Jo vetëm çështja e reklamave, që është një çështje për cilën bie dakord me atë që tha kreu i ekzekutivit dhe kryetari i Partisë Socialiste. Por çdo çështje financimi duhet futet në lupën e reformës zgjedhore. Lëvizja Socialiste për Integrim ishte vetëm forcë politike këto zgjedhje që pati vetëm dy spote. Një spot i mesazh konkret, edhe i mesazh duke ftuar qytetar të denoncojnë çdo rast të tentativë të blerjes votës e ku diun. Kryeministri Edi Rama theksoi se kjo reformë synon të depolitizojë të gjitha institucionet e lidhura me zgjedhjet, por kryeopozitari Basha i kujtoi blerjen e votave në zgjedhjet e fundit vendore. Ndërsa sipas kreut të Lëvizjes Socialiste për Integrim, politika duhet i largohet mendësisë ballkanike të kontestimit permanent të zgjedhjeve. Sot në kohë për ta bërë këtë hap, është një hap që për hir të vërtetës është kërkuar tradicionalisht dhe para çdo reforme zgjedhore nga partnerët ndërkombëtar dhe në mënyrë të posaçme nga ekspertët e Odirit, por është një hap që të gjithë kemi nguruar ta hedhim për një sër arsyesh që dihen. Ma ha mendja se këtu do të ishte edhe ndryshimi më i madh që mund sillte reforma e zgjedhore, në rast se sigurisht do të kishim dakordsi për këtë, pasi ndryshe nga reformat e tjera, kjo është një reformë për rregullat e lojës. Sot një vot ka çmim, një mandat ka çmim, një zonë zgjedhore shumë emrore ka çmim, një parlament ka çmim në euro. Sigurisht mund përkthehet në dollar apo në lek. Ky është fundi i demokracisë para se të fillojë ashtu siç duhet. Kështu që këtu mendoj se Shqipëria ka nevojë për një hap radikal. Çfarë i kushton më pak shqiptarëve? Të financojnë plotësisht 100% fushatën e çdo partie politike nga taksat e tyre në mënyrë transparente? Apo të vidhen me miliarda euro vit për vit fondet publike, tendrat, koncesionet nga buxhetit tyre, në mënyrë që një 5% t'ju shpërndahet si 50.000 lekësh apo 20.000 lekësh natën para zgjedhjeve. Cila është fatura më e madhe? Pyetja është retorike. Se shkatrimi i zgjedhjeve ka vendosur se cila është fatura më e madhe. Ne i përjetojmë ende këto sfidat elektorale dhe pak si Ballkanas. Pra që nuk mund të panojmë humbjen, sepse humbja është një turp. Në kohë që në demokraci, humbja është një mundësi për të mësuar në mënyrë që të fitosh në të ardhmen. Dhe për këtë arsye, edhe ne na përfshin ndonjëherë emocionet, por edhe njerëzit poshtë në terren, kandidatët, mund dalin edhe nga kontrolli. Dhe në këtë në
mënyrë shumë e rëndësishme të krijojmë një sistem sa më transparent, që funksionon sa më shpejt. Ne duke mos e pranuar dot humbjen, patjetër që do të përgatisim justifikimin e saj. Edhe kur e ndiejmë që nuk do të fitojmë, fillojmë të themi terror, diktaturë, blerje. Për të realizuar reforma zgjedhore kërkon konsensusin e forcave politike së bashku me rekomandimet e OSB Odirit brenda muaj qershor në mënyrë që në zgjedhjet e ardhshme të mos përsëriten shkeljet e kryera vazhdimisht në proceset zgjedhore.